Впершин дитикреве уня мэдо, ксэм кадю уйдрэм лиг, ксэм кадю кундэр ангэрс, по филу уйна, дрэй сапьялю уйчты, филу уйм таш. Коя на умер. Ой, кукук. Уй! Мэр топи. Как Роналдо Джон Темамбе. Как пошканать ой, Джо. Геризман Джон Те. Кю. Ве, па-па-па. Иште, не гол, не се, не ке гулпо. Edo ka me fitue. Opsa. Pse be gjithëm që dëm foti mu opsaj? Se kom fati, Griezmann. Ronaldo. O, për tjerë që t'kisha musht me të rëjnë. Ja, është gjithë. Modric. O, këna pja pasë. Hu-hu-hu. Pa-pa-pa-pa-pa-pa. Goda më e bukur. Shikore një djenë. Qështë. Shikore një djenë. Në falë një dhe. Së mund të me qitë bashkë, po nuk ka ditë. A, dhe. Karval. Quante Ronaldo. Jo. Nuk duhet që të dalë jashtë. Jashtë. Hej. Dhe. Ile qitë. Ай, ботала ира, дьян. Дуль яшты дэ сэнс боуны. Я бере фермусу бэдэ тиф ми айс. Пинси дьян. Браво, Криман. Чао. Уху. Ба-баб. Ой. Modric. Modric, këtë jam një këtë në se Ronaldo. Kërizma. Po, mambe. Tiki-tiki-tiki-tiki-ta. Sua-la-la-la. Minuta e 45-0 gola. Se kështu more këpatë. Unisa, unisa të dogeme. Po, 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 po. O, ku më falë një djemë së arëva. Pas në dhe në dhe një kërë. Pa i një djemë e pasi uva. Ka ku uva. Pej penalt. Që e rëzua për tjerës, pas ke di që e këta ti fës. Ole, ole, u gëzumët. Një pjullë e këta si në ka di në vanë. O, kri, lë, la, bla, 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 bla. Di bala. Ku. Isusa. Gula ma perfekte. Dë një her. Djem këta njët me fitu se ka. Qo këtja kupi djem këta? Qo buma?
Oha, puta. Ei, yep. Onde é a fonte que cresce? Cabe, ô parteira, deixa toda cá. Só me apertou. Este meu irmão não sobe. Mambé! Oh, mambé, cheio de cabelo. Cabe topi. Cabe apertar se toda. Dia mais para far hila dia. Shmiya. Squalalala. Inta squalala, inta squalala. Modric. Chega a bonafei. Lodia. Marcelo. O curtma. Cool. Sai, checa te vongo. Sei que não. Jo, porque? Jo, esse meu spread. Jo, onde é que vais, mora? Ei! Boa? Tchau. Shmiya. Adia. Chabo Nadia. That's the splinters. Studio ya filon. I got it a good sish show him. Damn. Jam pavo me të kotër të ngull. Se lëshojon këtë ljuj. Qa është të qitë ma jash. Djen kër ta kry qitë ljuj, vjen edhe një tjetër. Se lo... Një thasht, djen. Një thasht, edhe një grull ka me hi. Ja, hun ku. Yes! Fitore kotër një. Qikje ke vidin, qësë ju ka përqy. Lasu.